Të tregojmë disa prova, po nga ato të pagabueshmet që na vërtetojnë cilësinë e mjaltit që kemi bler? Po. Pra, ne kur blejmë mjaltin gjithmonë ndonjëherë jemi të pavëmendshëm për të lexuar etiketën apo për t'i besuar ndonjëherë edhe atij që na e shet, sepse në treg ka shumë lloje mjalti, të cilat sigurisht janë të manipuluara. Ne do të kuptojmë se cili është mjalti cilësor. Po, atëherë ne duhet të dimë diçka. E para fare, mjaltin do ta marrim për ta vënë në një puçër në dorën tonë. Nëse kemi në trupin tonë një puçër të nxjerr, ne duhet ta vendosim që në ditën e parë ose në mëngjes. Dhe nga mbrëmja ne do shikojmë që kjo puçër është ulur apo jo. Nëse deri në mbrëmje kjo puçër nuk është ulur dhe ulet të nesërmen, ky mjalt është i mirë, po ka pak hile. Zakonisht efektshmëria e mjaltit nuk kalon më shumë se sa 12 deri në 16 orë që të kryej këtë proces. Këtë kemi nga Hipokrati, nga Galeu dhe nga të tjerët se cilët kanë përdorur për plagët. Nëse kemi një plag, nëse plaga nuk mbyllet deri të nesërmen, na mjalti në krahasim në mënyrën natyrale, atëherë përsëri kemi një problem të mjaltit. Por nëse mbyllet, atëherë mjalti është i mirë, po ka prak disa probleme. Po, sepse duhet. Elementi i dytë tjetër është që mjalti duhet marrë në fillim fare në dorë. Nëse në dorë krijon një ngjitje si mastic, mjalti nuk është shumë, mund të themi, i pastër. Mjalti nuk do të krijojë ngjitje. E dyta kalon në gojë, sepse pjesa organoleptike jona, katër shqisat kryesore, janë shia... parë, po, në gojë dhe mbahet nëse kalon më shumë se 7-8 sekonda dhe nuk shkrin mjalti i ri, jo i fortë, po i transparenti, jo, i lëngshëm, por i lëngshëm, po. Nëse mbajmë këtu në fillimin e qelzës ose më saktë midis dhëmbëve dhe pjesës parë, pjesës së sikme të buzës, 7-8 sekonda jo nuk duhet të tretet. Dhe në momentin që tretet, ai tretet gradualisht e kalon në ëmbëlsia. Nëse ëmbëlsia arritet shumë e lartë dhe ti po kërkon ujë pas disa minutash, mjalti nuk është i cilësisë mirë. E parë, e dyta atje fillon nuhatja. Këtu kalon gradualisht në gjithë qelëzën, të kërpurdhat, në gjuhë, dhe pa tjetër që marrin reflektim edhe sistemi nervor, dhe ne kuptojmë edhe aromën. Ati do shikojmë që a ka aromë lulesh apo jo. Tjetër, mjalti nuk do tjetë transparent. Që të vjetë në dritën e diellit, ose në dritën e një dritë të fuqishme, nuk do tjetë transparent që drita të duket. E para, do tjetë e përthyshme. Tjetra, mos kemi edhe gjë parasysh, nuk do të kalojmë në bidon mjaltin, a? Ja, ajo është thuthull. Jo, ta dinë dhe njerëzit se unë ishe vare që i mbajnë për bidona. Po, e vërtet është, e vërtet ashtu shiten më dje. Jo, nuk duhet. Edhe kur vendosim në këto kapak, kapaku duhet të mbështjellur me një letër të pjesës ose të drurit, ose po, pa tjetër, duhet jo direkt në kapakun e vetë. Me gjitha të mjalti tjetër për ta shikuar, mjalti është të problemi e ujtë kur hedhim. Në ujtë temperaturë... Ta provojmë konkretisht në një prov të cilësisë mjaltit, për shembull. Tu duhet të kemi një mjalt jo cilësor, pa një mjalt që ndoshta është blerë në qofë se... pa pyetur edhe në një market. Në qofë se ne do marrim një mjalt normal. Mjalti faktikisht, në momentin që hidhet, se kjo është trosë shumë transparent dhe kuptohet, në momentin që ne do të hedhim mjaltin, dhe kjo fillon dhe tretet, kur ne trazojmë lungën, kjo fillon shpërbëhet. Po ta shikojmë, kjo fillon shpërbëhet dhe nungur të sohet, si mjalt. Dhe ngjitet të pjesa dhe ri e kristalizuar. Po ta shikoshtu, në momenti që ne e trazojmë, kjo e tërhisi të kristalizuar pjesën poshtë. Ky mjalt nuk është qësor, shof, ka filluar kristalizimin. Mjalti zakonisht i mirë, në momentin që ne e tërheqim, i gjithë pjesa e mjaltit ka qëndruar të ujë, dhjo duke u holuar. Jo, në ha, qëndronë më shumë në lukë. Po, dhe përsëri vazhdon rrethullimi i tij rreth ujit dhe nuk tretet. E dyta, tretet me shumë shumë vonesë krahasuar me mjaltin. Nuk tretet fare, nuk jo tretet si tretet. Do kot gjatë trazim. Po po them për një trazim të parin. Kjo për shembull u tret direkt. Po kjo tretet, kjo normalisht tregon që ka nivele të sheqerit. E dyta, mjaltin mund ta provoj me shkrepse. Me shkrepse? Po, do ta lyem mjaltin kokën e shkrepses, nuk bëhet më se thon disa do ta bëjmë. Ne kemi dy shkrepse, një për të. Një futet në mjalt, në një lloj mjalti, nuk ka rëndësi, nuk e di. E marrim këtë. Ja, te ky mjalti që kishit ju, ose te një mjalti i butë, po, mund ta hapni. Dhe e ndes shkrepse. Në qofë se shkrepse janë dizet dhe fillon pikon ngjyrën e vetë duke olluar mjalti, po, në qofë se pikon dhe ngjyrën e zezë dhe ndizet, ka pakile. Në qofë se nuk ndizet, atër kjo mjalt nuk bënë. Ja ta provojmë. Po, s'po e fusim këtë se... E, se... A, bëjmë një prov tjetër, me një tjetër... Mund të ndezësh. Bëra gabim që vendosa një lukë metalike të mjalti... Për mua absolutisht, jo, ka tjera probleme për këtë punë. Mjalti ka një qinë shqetsime, kjo është e fundit. Po të tregojmë edhe supën si du të hamë dhe kosin, normalisht, pra, ky unë dhe spak, por faktikisht lëshon gjyrë katrani zi. Kjo të regon që mjalti nuk është i cilësisë mirë. Sho si e nëzori të zezdu. Po, e vërtet. Mjalti du të pikoj mirë, kjo jo. Nuk bërë. Nuk është i cilësisë mirë. Të provojmë një kamarës tjetër? Kishte mjalt brënda, nuk është se s'ka mjalt. Se unë dhe
Tani pak do ketë mjaltëse. Sa nuk e di, sepse vetëm laboratori në përmjet elementeve të izotopeve, edhe vetëm diagnostikimi që bëhet në përmjet rezonancës bërthamore, mund ta vërtetoj që mjalti, dhe mos haro, jo çdo lloj institucioni e nxjerr mjaltin e pastër. Nga më të mirat është në Gjermani. Çfarë hilesh ju bëhet mjalti? Mjalti është, jo, e para një herë kinezët po bëjnë një eksperiment shumë, domthonë me zor i kapet, për arsye sepse po përpunojnë mjaltin e orizit duke hedhë mjalti tjetër. Pra po bëjnë mjalt orizi duke gëshetuar se shumë i lirë me mjaltin tjetër. Dhe gëshetimi i tyre nuk kapet në shumë institucione në Amerikë dhe amerikanët madje i dërgojnë në Gjermani në një laborator të specializuar për mjaltin për ta vërtetuar që është mjalti me hile ose jo. Dhe midis të tjerave përdorin dhe mjaltin e farave të ndryshme, siç është për shkakun fara e susamit, është bërë shumë moc ose përndarje tyre. Nga mjalti i tyre, pra duke futur sheqeri, glukoza, fara e susamit eliminon pjesën e sheqerit që mos duket të asimiluar një trek ofertat e kërkesat e gjithë botës. Klasin për qindra milionë dollarë përfitime. Përfitime, por edhe mbulohet. Kjo është një tjetër. Tjetër kush është? Është veza. Marrim një kokër verës të verdhë dhe hedhim dhe rrahim. Mjalti jo natural, në momentin që e herë, ndikon dhe ndosa e hollon vezën. Mjalti original e bën vezën sikur është e gatuar. Në qoftë se hedhim një lukë e verdhë e vezës. Që ta përzijem të verdhën e vezës me mjaltin. Element tjetër kush është? Marrim. Mund ta provojmë edhe këtë mjaltin tjetër? Marrim një fet bukë të bardhë. Po. Pak ore. Dhe hedhim mjalt. Në qoftë se për pak minuta ky ngurtë të sohet, mjalti është original. Në qoftë se kjo fetë buka për disa minuta lagështohet, mjalti është me hile. Pra ne të kuptojmë elementet bazë të tyre. Element tjetër është, mjalti duhet të lëvizi në pozicionin që ti e lëviz. Në këtë moment ai nuk duhet të rëshkasi. Një dy sekonda nuk duhet të lëvizi në momentin që ne heqim. Pra qarkullimi nga një enë në tjetrën duhet të jetë shumë më shumë viskoz. Duhet dali gradualisht, pa duhet të jetë më i rëndë. Dhe patjetër nuk duhet të jetë edhe ngjitës, ëh, nuk duhet të jetë transparente e tjerë. Bëjmë edhe një provë të fundit. Ja ka disa mënyra faktikisht. Më kanë ngjitur duart edhe për nivelin e glicemik që ka mjalti, personat diabetik duhet ta përdorin? Ja ta shpjegoj unë që personat diabetik duhet hanë një lloj mjalti të veçantë që i bën mirë për diabetin dhe ndoshta edhe mund ta kurojnë gradualisht edhe me elemente të tjera. Duhet ta tregojmë te kamera se e zëm flak. Ulje pak, të lutem dorën, se duhet ulur që të marrë fije shkepsës. Përsëri jo. Jo, mori. Kjo të regon që është mirë, por jo në të mund të themi që është... është mirë, ka marë. Pra, qëfar ndodhë? Pa hile, pa hile, pa hile. Tjetër që mund të ndodhë për ta përpunuar atë dhe për të manipuluar? Po, përves antibiotikve që shtohen, pa tjetër fruktoza, të është janë më shumë, fruktoza e misrit. Por tani ka dalë një hile më të mëdha. Tani edhe një gjyrusë.